Dy vite pa dritërojnë, e ajo, dy vite e braktisur në strehezën plot kujtime. Këto dy vite kanë qenë shumë të vështira, me gjithë unë jam munduar duke shkruar. Prandaj e kisha shumë të vështirë ndarjen me dritërojnë. Unë vitin e parë, sidomos kam qenë krejt e humbur. Sadien e gjen menduar, duke ty mosu një cigare, ullu në poltronin ku rinte dritëroi në pjesën më të madhe të kohës, dhe aty shkruan të gjithë kujtimet me të. Këtus do jem larguar në tokë i tretur si të tjerët. Në kafenene preferuar nuk do më njohin kamarierët. Dhe në për udhët ku kam ecur, zdo ndihet kolla i me thatë, mbi varin tim do ri i heshtur një kiparis si murkin gratë. Ti do të rishtohesh atëherë, se zdo më kesh në dhomë gjallë, dhe kur në gjam të fryjë erë, do qash me erën dal nga dalë. Po kur të jesh mërzitur shumë, në raft të librave kërkom, atje do jem i fshehur unë, në ndonjë fjalë, ndonjë shkronjë. Mjafton që librin pak të heqesh, dhe unë do zbres, do vi pas teje, ti si dikur me mal do qeshesh si një blerim pas një rëkeje. Dorëshkrimet e dritërojt me disa pikpamje politike të pathëna do të botohen bashkë me librin e lënë në mes. Kur romanin Vrasja Kukuvajkës që dritërojt ka lanë pambaruar, që kishte marak gjithë një, mirë po thoshe nuk botohet publicistik, edhe të ka 97, 98, 99 i ka bërë Lona Gati. Inshallah jetoj në mënyrë që të arrij t'i realizoj. Shkrimtar dhe njeri me zemër të madhe ishte dritëroi. Për mua është njeriu që nuk përsëritet më në historinë e Shqipërisë. Në këtë shtëpi ku ai jetoi, priti shkrimtar dhe delegat të kohës, strehoi udhëtar dhe familjen në luftën e 99-s në Kosovë. Ishte njëri që i donte njerëzit. Prandaj dhe i sitën shtëpi, që i donte. Këtu pastaj në këtë shtëpi kanë ardhur shumë personalitete të huaja. Kishin një gjuç që dritëroi golli ka hap shpinë dhe na vinin këtu. Ali Podrimja, poeti i madh kosovar. Azem Shkreli, po poet. Agim Vinca, Recep Çosja, Medat Asem, presidenti muzikës egjiptiane, që kanë ardhur plot kosovar të thjesht. Ja ky ishte dritëroi. Kjo derë ka qenë gjithë një hapur dhe vazhdon të jetë hapur. Për këtë vjen keq që do ik nga shtëpia. Megjithatë, për hir të dritëroit do të bëjmë këtë sakrificë që të bëhet muze dhe të shërbej gjithëve. Kjo shtëpi me libra, piktura dhe ornamente të ndryshme të dhuruara nga dashamirësit e dritëroit, së shpejti do të kthehet në muze, ku të gjithë vizitorët do të mund të prekin nga afër gjithë jetën e tij. Kur vdiq dritëroi dhe më bën këtë propozim që do të bënin këtë dhe të Ismailit poshtë, nuk doja. Se isha kaq e lidhur me kujtimet dhe me gjërat, thash unë, po t'ikin në një vend tjetër, nuk do mësohem dot, dhe do vdes më njëherë. Kurse kjo më jep jetë, kjo shtëpi, dhe unë jam e lidhur me ato, ato më japin jetë, më japin frymë. Kalova vetveten që është vërteta. Pasi këtu është pasqyruar gjithë jeta e dritërojt, këtu ka shkruar, këtu ka punuar, këtu ka kaluar çdo gjë. Prandaj, them do bëhet një muze i bukur. Gjithë ato gjërat e dritërojt, duke le të rishikuar edhe librat e tij, them ai sikur nuk ka kaluar një jetu një jetë, po sikur ka bërë dy jetë. Që është duke bërë rekonstruksionin e gjithë pallatit, ky bëhet pallati tamam i artistëve.
Sadia tregon vitet e fundit e jetës e dritërojt, kura i dergjet në shtrat, por nuk reshti kur se lëni kujtime për familjen dhe ledzuesin. Më thane i punon të vazhdimisht, edhe rinë të këtu rinë të, në këte tavolin që shkrundja. Dritërojt do të kujtojt si shkrimtari i pakohë.